să băie meni hare bodet me. Myra që shjekaren, you my superstar. Shut up the phone, that's so fun. Nuk udrati, ta shpera me e bukon si fmi. E me e bukore dhem që t'mui me Leila. Leila, Leila. Kytohet kujena, kondje e kujena. Shake, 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 shake. Për du me ardhe me t'prek, prek, prek, prek. Girl is like that. Un për du me pasin se për qartas për pleo. E me bukura në kët bot. Me gjallis fizikali hat. Sorge për shumë, më besoj edhe një shak. Dalim të ndrojnë, Aleko. Do të në gjithë dhe këtë shkall. Se ty një të një. Si se la gher. On i va. Se la gher. Ti, që të tash. Jetu këtyrve që shme këthigo më për mas. Teknika kejt bar të punu me Aztek tur shit. Ha vera vjen në zru me qatë flex. Që ti shala, o për ma shala. O për ma shala. U za mirë për i vëzani. Ju ka du me të pos. Unë sonë të kam knasin sepse e kam Capital Team. Për ndryshe, ma e veçantë është kjo intervist, sepse nuk jam në studion time, po jam në studion e Capitalet. Është knasi që jemi bashkë, është ma tepër në Samini Kafëm Ljapi. Knasi edhe për mu, mas një kohë që e kena rastin prapë, edhe pse na gjithë kohës jena në kontakt, bashkarisht, lidhëm edhe familiarisht, po kështu për emision që sa kena bo lafshë që edhe për mu, knasi e malë sot me konë me ty. Edhe këtu, faktikisht, kjo është si studio jamja, po së është e jamja studio Rezonit, bashkëpunëtori tam që i kam projektet e fundit që kena punu mas shumë ti me ta. Edhe shpresoj që kena me kalu mirë edhe me zbulu shumë. Unë pse thash se studio jote? Se faktikisht prodhimet për që tu hit jonë bashkë Rezonit. Kështë që prodhimet jonë bashkë tuja këtu që faktikisht i prodhoni gjithë këto kongë cilat fakt janë edhe kongë të albumit. Ku kemi me folë ndërsa edhe sonte për ta. Ka po, e pam një përmbledhje faktikisht në dvitave tuja. Më vjen mirë që në fakt je kjarit asynimin tënd, atë qëllimin tënd, atë pikën tënd dhe kryesore që e ki dasht, ndërsa me lëshkët zemrës, këtu sepse e ki punu me dashni edhe sot po këthejet. Qashto, zakonisht kur njerës të nvesin për karjerë, për muzikë, për sena, qysh cëllë është qëllë që suksesit, une, për mu, për gjithë shka që këmë rriju në sëtë, për mu qëllë që suksesit, të këmë veç puna. Më nëshme ko një talentum, më nëshme pas një budget me investu në ty, po në qëfë se ti nuk ponën fort për me më rri, andrën që ti e dënë, është shumë e pa më nëshme. Menej që ti nështë ta më nëshme pas një sukses për kë shumë mirë, po për me qenë konsistent, do shtjesh me punu shumë, sa ma shumë që më nësh edhe, me konë sa ma shumë realist me vetën, sa ma fresh, po puna është mene që është qeci kërësor, shtu që une pej kohës kur na kena startu të edin, je konë pjesë e kësaj, une maksimalisht këm punu edhe asë njerë si më nëllë, deri tashë edhe besej që aja është që më ka bo më mëri andrat edhe qëllimet e mija. Êshtë e mirë kur dënë publiku? Knaqësi, s'ka kur gjë ma ndjenë matë mirë se sa kur merë dashni pe njerëzve që ti fakt je të punu për ta, të punu muzikë për ta. Edhe unë ndjej shumë atë dashni, marë shumë dashni për ty në edhe jam shumë i lumëtur që e ka një qasë dashni, qasë respekti, qasë energjie kundrejt me e, sa është shihem ose kur komunikojem ose kur në e bëj një projekt që i publikoj. Gjithmonë ka një rezonancë, ka një impact, e marrë një super feedback edhe është s'ka kur gjëma t'i. Kapo, po du, tash qëre, unë kapo t'on kuon, po tremrë vlatë. Dush të rinë, që shtjen ti me lepë. Unë, mu, një parënyre, më ka gëzu fakti që gjithmonë kolegët, njerëzit, të respektojnë për shkak që mbi gjitha jemi pletë kuptimin e fjales me pletë edukatë. Faleminderit. Kjo është ndështë arsyeja kryesore, sepse kur e ki edukatën, e ki sjelljen, e ki edhe respektin, jo vetëm të adhuruzve, po edhe të kolegve të tretit. Dhe më tonë me, se cilin prej kolegve nuk e ki pas kur raportet me pas raportet këqia bashkë me ta? S'ku pas në e rast me pas në e far debatit i shka të paheshën, mëse në e far probleme në e kolegë normal. Gjatë karierës njerë ndodhë shpesh me pas në e keq kuptem, ose di shka e tilmi, po menaj që kur është qëllimi mirë dhe kur është vullneti mirë, arrijet zidhja, mi zidhë këtë mos marveshët ose keq kuptime që këm ujtë mi pas me dikën, kështu që në dhej sot s'kam diqka me cekë që këm pas në erë diqka të keqe me naj artisë ose kolegë tamin.
njerë shpesh në vesë, në vesë, në vesë, në për diçka, për dikën, atë pëlqen që ke kongë, që shdo këtë që kësë artist. Unë, për shembull, jam artist vetë, unë thjesht më me ta e menimin. Se të ke fundit jam njëri si kur kejtë tjerë, dhe gjusë që e ngojnë muzikën. Që unë me me e menimin tam, kjo zdo të thëtë që është ku me ditë qka thjesht është menimi një personit që edhe i vetë bënë muzikë. Për që atë arsye edhe e ku me respektu muzikën e gjdo kojna, më ka pëlqy apo se më ka pëlqy, për deri sa gëzoni sukses edhe ka njerë që e ngojnë muzikën e ti, në shia jam është nështa jo shumë relevante në raport me suksesin e dikujt, thjesht ja ku me aprovu edhe ja ku me respektu ato, pa mërë se shia e të mija, edhe për që ata menej që raportet me kolegin konë korrekt edhe të mira. Se pa mërë parasysh, a më ka pëlqy, a se më ka pëlqy mu muzika ti, ka pa suksesin, ja ku me jep një respekt. A u konë artist të ri, a u konë artist ma i vjetër, për mu ketë u konë njësaj. Në është takëm taku një artist që sa ka bu një kongë që ka përmarë pak vëmendje, unë e këmë bu hopin e parë, njëmë shku i këmë folë, e këmë përshëndet, e këmë taku në aeroport apo dikën, edhe që kjo karakter, që kjo personalitet i jam, ju konë pej fillimit, karierës dhe i fundë, dhe bashkë do me konë i njëti. Që mene që kjo u konë që aja përves normal korekcis që e këmë pas me ta që s'ka ndodhë në herë, mi o kesh përdor, na i mohabet, na i lajmë, ju hidi që kanë hak, ku ta dihun bashkëpunimet që i kena pas, mos me konë korrekt me ta, dhe i sot si ku me i të bësh kërkujt, dhe i sot nuk ja kum shoh punën kërkujt, nuk ja kum hu bukën kërkujt. Edhe jam i lumtur për këto, se normal që gjatë rrugëtimit njëri kalon e për shumë etapa, kalon e për shumë sene, nuk është e lehtë edhe presioni famës i suksesit edhe vëmendja. Mirë po menej që e falenderoj Zotin që më ka jep forcë edhe më ka jep djeni për me menagju sa më mirë edhe menej që ajo konë. Si arsye është ka kryesor që njerë sa të gëzoj një respekt për mua dhe që nështë ta fjale e më ka vlerë. Po du me të pyt pak për punën e përmend me ishim të bështë të kolegët dhe me të punën e kolegëve bashkëpunimeve. I the që i kom pas bashkëpunimet dhe a ka nëj bashkëpunim faktikisht që i ki rapi shmonit ma të që i ki bua? Bashkë e kom menu në fakt, po e kom cek edhe kom thonë shpesh edhe në biseda shtë me njerës, kom thonë që nuk di që ekziston një bashkëpunim, të pak të nështar së përmbjen men që e kom realizu me një artist që mu nuk kom pëlqen si artist. Pa. E para punës. Vetëm për shkak të suksesi që mërën me pasë e projekt, ose për sene tjera, kështu që detyrimisht më pëlqen këtë bashkëpunim, sepse i kom bo me njerës që më pëlqen si artista. Të shë raportet mujnë her me konë matë mira, her matë këshia, borët është dhe prej pales tjetër, mirë po kryesisht me këtë bashkëpunëtorët e mikëzë e prapë raporti shumë mira, këna bas një bashkëpunim shumë mirë edhe nuk po vjen që të është menë një bashkëpunim që nështë i kësharo pishmanë. Këtë jenë konë super konë, këtë jenë konë hitë, shtu që jam happy për atë. Me dikon që atë ushë prapë duhet me bodi qka? Po, ka, se për shemëll ka shumë i se kongëve që jenë konë bashkëpunim jenë konë shumë forta. Shumë forta, po, edhe super hitë kanë qenë. Me qenë se halojena tri, halojena në formë, halojena... Tash faktikisht nështë ta jena veç në kulminacionin e karierës, menej që mu këthi më rafa mi po të bashkëpunime, nështë ta ja vlenë prapë, mi pru di shka fonsa dhe me të njëtit bashkëpunëtorë, pse jo, kur kam pas një sukses asë ma. Shtu që ndështë në talme në një moment caktum prapë, vime një pikë që mujme bashkëpunu dhe nështë ta me bërë di shka halojma vime. I këthejhem sët, karierës në faktikisht në kohë pandemije. Në kohë pandemije, ku ka po nuk ndalet, edhe në kohën e pandemijës edhe fillon edhe me projekte, fillon me bashkëpunime, fillon edhe me albumi. Po, faktikisht unë, që shëtë seka me maharët në gjithë sferë, po edhe në muzikë, jam një njeri që punoj shumë edhe në pëlqen që e që e bëj. Edhe në momentin, këmë thonë edhe maharë, në momentin që unë s'ni mo dashni, ose s'ni excitement. Kur unë e bëjë muzikë, atër këmë të rejkë për muzikës. Këmë e bo veç se dhëtë me bo, se veç se unë jam in a certain level. Kështu që, kur e bëjë me shumë dashni, me pasion që të senë, vazhdoj me bo edhe jam të në kohë në studio, të në kohë në të prodhu. E njëti sen ka ndohë dhe në karantin që këna posë edhe shumë më shumë kohë. Kështu që këtë që akëm bu në karantin, këmë ushtru, këmë shkru, këna bo kong, muzikë, po para prakisht dhe para karantinës këna posë shumë kong. Edhe menej që albumet jenë diqka që jepin shumë vlerë një artisti, pa marrë se që tregu jonë ashtë nuk është maj përshtashme për me lancu albume, për gjithë nëse menej që në fund, kër ja këshyrë një artisti për shumë karierë, menej që jenë shumë pika të rëndësishme nëse ti ke posë albume. Sepse nëse ke posë veç singla me klip, atëre
diskografia ku po jetë. Ti ke pas një single e ke lëshu për verë, e ke lëshu për një ex sezon edhe ka shku aja u kry. Kështu që menej që albumet janë shumë të rëndësishme edhe për që ato, edhe pse në shta Aloj Mirin, mosh për shta albumi jam i 4 që pëlshoj studio albumi, plus përveç këti albumi i kena edhe dy albume tjera të kryme, një mixtape plus një album tjetër që është thuja se i gatshëm për mu lancu, kështu që me nxes për pres mi lëshu që të kongë për qëtë sezon edhe masanej me anisë me i finalizu kongë të mixtape të të albumit tjetër. Me letrën kja e fundit, dhe më tonë që u pretë më faktikisht si bashkëpunim. A ka me pasë në albume dhe bashkëpunime tjera, jo? Po me letrën, kër i na hi studio, kena punu plët kongë. Dhe më tonë, kena punu dhe resua kena nëzirë matë mirë. Kështu që me letrën e kena një raport shumë mirë, që të mona kena pasë. Edhe është një artist që mu më pëlqenë edhe muzika tina, kështu që së përjashtohet mundësia me bashkëpunu pra me letrën. Jo, unë të pomendoj, a ka me pasë në album bashkëpunim tjerë? Nuk kem diçka që e kena caktu me letrën, po ka me pasë normal bashkëpunëtor tjerë, nështë ta ka mu mundu mjë dhonë pak ma shumë apsirë artistave tri që mu më pëlqenjë për qëtë mixtape, është mixtape, është pak ma ndryshë se albumi, dhe me thonë, nështë ta ka me pasë sene ma shumë që nga pëlqenjeve, ma shumë të gjondret, ma hip-hop klasik, kështu që ka mu mundu mjë dhonë pak hapsin artistave tri që mu më pëlqenjë, për që kam bu pak kamerën që jenë sukseshëm. Po, sigurisht që nëse energjia është e mirë, nëse dikuj pe shokët mi që i kam qenë veç të afirmum si artista, si repera, ju pëlqen e projekt, pëse jo, unë jam i hapën, kam qefë që me punu, me lëshu kongë sa ma shumë, kam qefë fansëve mi vjetë që ato që e dojnë, ata dojnë punë, ata dojnë muzikë për njeve, unë që ato kam qefë mi vjetë maksimalisht. Për asë me kalu të një pjesë jetër, prapë dhe me tonë, na kena më këtu të albumi, për shkak se... Nuk është tjelum shumë. Kena me hi mrena aty, mrena të furra, ko është. Me hi të rani. Të furra, unë e thonë furrë të bukës është, edhe vishë kur delpi furrë është. Kërë që për asë me hi të furra aty. Trim, është e mirë, ku më faktikisht një farë mënyre, gjithmonë ke marë, po edhe ke japë. Po. Po e thëmë këta kjo, përshkak se unë i di raportet, cilat janë faktikisht edhe me Halil Kastratin, po edhe me shoqata tjera, edhe me koncertet humanitare, edhe me njerës faktikisht të cilët ka nevoj, unë i di që gjithmonë, edhe pse nuk është për mu përmend, po duhet me jop një falinderim prej atunëve njerës faktikisht cilët ju dhe ndim gjithmonë. Po adin qysh, kjo është një pjesë që nashta unë s'ku më dashtë edhe shumë... Me diskutu. Me diskutu, as me hirë, diçka personale jam, jam mirë, po... Këtë që amoj me thonë është që... është një ndjenjë e papërshkrushme. Unë e si një iri në Prishtinë që i këmë bu muzikë edhe... ka pasë sukses, nuk kem konë shumë i fokusum. Faktikisht nuk e këmë menu edhe nuk e këmë ditë qatë anë temën që e këmë... Sa jam i gatë shumë... me qenë aty për dikën që ka nevoj, po kur realisht e këm po që është gjendje në Kosovë, atëre, këm thonë që të nevoj diqka. Sëm i vetëmi, ka shumë artista tjerë, ka shumë biznesmena tjerë, shuqyrë që ka, ish olla ka, sa ma shumë. Këm një edhe shumë njerë që kanë fuë, që kanë thonë, kjo e bëm veç për sho, këto e në fjallë pali dhe këto s'ke s'ka të bëm veç sho. Kur të bëm me zamëra e ndryshme. Shumë e thjeshtë, unë e bëj muzikë, pse unë e do në bëj bëmirësi për sho, në që se unë e bëj bëmirësi, të s'kine bëj mangu mu muzikën. Apo këptan, muzika ngot me qef. Murët me ko një sportist që nashta karakterin e ko, o, jash zakonisht kesh, po ty shë sportist pëlqen, ty shkën e këshur si sportist, ty shë t'interesan jetë ati private personale që a bën. E arsua pse une nashta në heri ku me ekspozu në rjetët sociali, e tash ma shumë a pak, u kon veç mi inspiru njerës, me bo mirë, mi u kalzu që une po njëna mirë, të bo diqka dhe faktikisht me zgjanu dhe me rri qatë mirësi. Edhe një famnyre bënë edhe te që ka përbëjone. Kështu që po, kështu që i inkurajoj kejtë ata që kanë mundësi, sa dhe pak djetë qëfar gjendje, qëfar kushte jena në Kosovë, djetë ekonomia, djetë senet tjera. Së po thëmë veç Kosovë, po thëmë Shqipni, po thëmë Maqedoni, ku do ku shqiptarë djetë. Ku do ku ka shqiptarë, po. Kështu që sa ma shumë që ki mundësi me bo mirë, është mirë, ki mundi ma mirë, kam me do qelë shumë rrugë dyrë tjera, kështu që me qka që kësha pas që e vëmë shelë, veç sa ma shumë që keni mundësi i bëni mirë. I këthejma pak diasporës. Diasporës ku e kje shumë për zemrë, edhe ata të dojnë shumë. Oshtë e pa mund shumë e dhe me tonë me shku në një koncert, në një mrami edhe me dështu. Nuk ka gjë matë mirë se kur e kje edhe diasporën a për vetës? Pa dëshim që po, menaj që edhe pse përgjësish për mu kejtë njëjtë, s'ka lidhe ku jetëm, për mu jenë kejtë njësaj mirë, po
realisht ata e kanë një rol shumë të madh për këtë neve, jo vetëm për artist apo përgjithsisht për shtetin ton. Edhe jam jashtëzakonisht falënderues për këtë çfarë bojnë për neve, po edhe për këtë dashninë që japin edhe suportin edhe kur jena atje na kalojna shumë mirë. Përveç tjetër është për shembull koncerti, okay, koncerti po dihet, shkojmë koncert kënaqëm, po në rrugë kur dal, kudo që je, për shembull ajo ngrohtësia e dashamirësisë, edhe pse jena larg. Larg prej Kosovës, takosh me dikon rrug, ka për qafe, hajde, apo të vynë diçka, do me të nimu, hajde në restoran të une, përshamu, ta qështë... Hajde pini kafe. Hajde, kejtë më dhona to, me qështë mundësi, sa so kanë ata mënurën me t'i jep krejtë. E qaja ka lëzën shumë, faktikisht e për popullin ton, që jena popull shumë i këpërës, po edhe jam shumë falenderus për këtë respektin, dashni, për këtë mira që i kena vitim. A pendim mungesën diasporës në Kosovë? Për krejtë senet edhe shëshnija që i kom atje që janë metë këtë sezon pa orë dhe që i tënë kohën të komuniku e kur po vene, ka po shkojme, a shkojna dika, ku mujna me lëtu, tu i këshyrë venet, ku na lojnë me lëtu, ku mujna pe i Kosovë e pe atje, mu bashku pak bile me bo një pushim ose një diqka bashk, po realisht njët edhe në qytet, njët edhe në për Kosovë, Shqipni, gjithë ka. Mirë po, është një situatë e tijil, është e papëlqyshme për shumë sene, pa lakmushme, po besoj që me vullnet, me energjit mirë, me pozitivitet, kena kalu në përsen edhe ma të shtira, kështu që shpejt besoj që kam regullu gjendja dhe kena mu parve. Po të mërë madhe për koncerte? Pak po, valla, pak po. Peni ashtu pëmvyn e me marrë që atë energji, se edhe këm prodhu kongë shumë edhe po këm qef që edhe kongë një klu para ty në këqyqë për reagojnë. Është normalin po këtë që e merë për rritë sociale, po nuk është njejtë si kur energjia që të e vinë koncert. Kur e këna për rritë parë, kur i njënë këtë edhe njështë të taknu kongën. Qaja është do me thonë adrenalina maksimum, qaja që të bënë më këthy prapë studi me punu ma shumë, e po sportë ma të mira, kongë ma të mira. Shku që po, po më nganë edhe shpesej që shpejt ka më këthy. Gjithmonë i kujdeshëm, do me thonë, edhe ndaj masave cilat janë paraprake. Po. Për unë distancën, në faktikisht ashtë ma pak në vende publike, po je, po edhe kur për daljem, maskat po i kemi me veti. Kështu që duhem pas po, kujdes si jashtë zakonisht. Njështë të li farë komente jepin, apo kuptan, për nga stilë si nga ekspert, ashtu që s'muna me dit, masat që jepin institucionet për kohët se duhet mi respektu, sa dhe që kena mundësi. Edhe normalisht më rujt, për dhe risa është atë se situatë, pa kjo arës për dhjet, qka qysh, ku jem, qa pëndodh, do të më rujt maksimalisht me qka na ofrojnë, qka na jepin me informacione, edhe shpresojmë që shumë shpejt kam u kryu edhe më bu mirë. Okej, a po lëvizim për këtujt? Hajde, shkojmë. Po lëvizim për këtujt se po duhet dhe sa shkojmë të vendit, futëm i mrenda vendit, po du mas parti me të pytë këtu, se më bashkë. Hajde. Cilin kong, sot kur ta ngënë, të këthen komplet në atë kohën që shikon majri? Që shikon majri se tash e flokë. Tash e hëndisë. Po është... Ma mërmenja që një pej milestones, ose me thonë pej kongve që e ka bo dalimin për mu në karjerën temë, u konë u bovonë. Kështë që qatë kongë kur të ngaj është një kongë që si me sound, si me tekst, si me vi melodike, si me performance temën, kur nuk bëhet bajatë dhe sot e kësoj ditë është fresh, që ku me bëhet që tash, që mene që ato kur ngaj pak më këthe nostalgji, po ka dhe shumë kongë tjera, nuk është dhe që ajo, është që a bëdi super sweet, për shemë lukon, shumë kongë e mirë në atë kohë. U konë me Amira, shumë nalë që u konë me Dafinën, shumë tjera, po më ne po flasë për këto para një dekade që jenë bo, që to jenë për afërsisht. Okej, okay, hajde futim hajde. Mrenda kësaj furës, hajde në furës ku pjekën. Te prezentojna producentin tem, Rëzoni. Është knatësi që jemi bashkë, është ma tepër kur të regoj kapo që në fakt ju punën i bashkë, edhe është ma tepër që gjithë ato kongë si ratë faktikisht vinë prej qëti vende qëto. Më mund. Okej, okay, kapo qëka a dhe më mshu në ajsen se unë qërë, jo mësu kur jo marrë të te edhe sari që jo marrë. Sari që jo marrë më mshu diqka. Qërë në kena shumë kongë, shumë produkte të reja, po sot ka ro mirë kongën që fresh sot ka dollë, në me thone, kena publiku projektin e fundit pjesës sports kulturës, e është Part 1 dhe Part 2, me dy pjesë albumi. Kështu që projektin është ta pej ma favorit dhe të mitë edhe të fundit kësoj pjesës sports, po të alëshoj ty që ta është ka dollë fresh sot kena publiku, thirët se la vi, edhe po të alëshoj spotin kështë e rekalëzim shpëdukët. Hajde.
një kypra Kypra dhe i thate që i momente Selari U selari Selari U selari Qysh po doket? Nice, ha? Apo të pëlqen? Nuk dyshoj as pak në sukseset edhe edhe në dashnin e adhuruzve tu, po qka mbla për shtypje që ju he ke sot dyshimin krejt atëmve që ki qitë këtë fotografi. Po! Oh. këtë fotografi, kështë që ajo zemra... E ka 4 rjetë për disa dit. Kështë që ajo zemra, në faktikisht oh. që dule jotja, u po dhe më thënë që është pjesë e videoklipit. Nice. Respekt shumë të madhë për atë rolin, për shkak se bi gjitha është një vojzë me krejt sendet e mrekullueshme. Është shoqe shumë e mirë. Qashtë, bashkë qashtë është. Qaj se në karakterizonë edhe për shuzirosi me falinderu ma se veqina të full për klipë dhe për klipë to. Ka qenë jashtë zakonisht e mirë në bashkëpunim edhe në klipë, u konë shumë e letë me punu me ta. Edhe besoj që kena nëzirë një super video edhe shpesoj që kam i pëlqy kejde edhe shuzirosi me falinderu ato që është pjesë e këti videoklipi. Edhe veç Miloni është me enjoy edhe i shkolloj pëlqen edhe konga. E ti që po të metë në kry shumë shpejt, se lavi, se lavi, dhe më thëmë pom pom këtet edhe në ki këty në pak më mbro. Në radio se lavi. Në ki këty mbro, në ki këty mbro, më përbara, orë policore, unë kështë që më ngoj që më radio se lavi. Radio se lavi jam ato loj që për blizë që i bëjke. Që loja që la konë, në goj për birra, Olivi. Ku e di që a kam posa të ere. Po u konë nice. U konë shumë interesant. Nice. Edhe unë tash më ktheve edhe taj periudha, a di që konga ka më pëlqy. Nice. E përmendëm pakës më parë thëmë që nuk ndalet. Nuk ndalet dhe më thonë edhe pjesa e sendeve të reja që po vinë. Unë di që vazhdimisht po jeni qëto. Dhe më thonë, shko ka qko ish prap se prap jenë studio, për shka ka edhe kohës dhe pandemis që nuk ka, më ora njësë një nuk dilet, kështu që jeni në studio. Po, edhe kanë ndru pak normal, kanë evolu edhe industria dhe tregu edhe njështë po kanë qef ma shumë me prodhu, me konë ma aktual, me prodhu konë ma shpesh, kjo mu po më komenon shumë, se unë e knoshna në studio të bu konë këtreja, kështu që na ta shena veç prodhëm edhe veç të lancu të në konë, është e pjesa 2 të albumi Skulptur, që janisin dhe më thonë projektet e pjesës 2 të më lancu pej mu i gushtë dhe në shtator, edhe një 3 klipe tjera, 3 abese, që në pjesës 2, edhe masanej një pauzë shkurt, në shta pak pauzë shkurt në kuptën 2 avë, 3 avë maksimalisht. Për mja njësë më këthime finalizu mixtape-in e albumet tjera dhe me gohën që të me. Mua, ati që kam përqej mas shumë ti këtë vend. Hajde. Se këtu njëri i pas ke krejt kushtet për me najtë dhe me zvelivri i së tjës. Këtë janë komplet. Hapsin, so dush, të natë i kena bo qysh në pëlqenj. A vëdhen mundësit edhe për relax kështu i kishit komplet. Bashkë është edhe Rezoni është super bashkëpunëtor, është gjithmonë i gatshëm me punu, gjithmonë është disponim, ka shumë energji, edhe me produktet e tina, me kongë që i bojna bashkë me të jenë përshtot shumë mirë, shtu që jam shumë happy me këtë ekipën që e kam edhe tash kur gjithë në mitë të tjetër veç me godit të në kohën. Cili keni ma shumë disponim, ma disiplinë saj përket muzikës? Valoj, dhëtë, për që ata dhe realisht i nga përshtotë dhe kena posa dhe kemi e energjit mirë për bashkëtët, së shumë e rëndësishme për një bashkëpunëtorë, zë dëmës me ato që jetë në kohën, të punu projekte të në kohën studio, kështu që aja dhe nga ka karakterizu edhe këj pëse, edhe pëse është Këgja i rikë shtë në mosh, ka një Vizion, karakter, një personalitet shumë mirë edhe është shumë serios në punë edhe shumë disipline që aja mu edhe më ka konvenu. Për krasim me bashkëpunëtor tjerë që i këm pas ma herë që i këm pak ma freestyle, që në muzikë është okej, okay, apo kuptën, po Rezoni u këm pak ma serios edhe gjithë u këm i gatë që me punu i mu që aja më vynë, së në e përshamu një momentum të eke, diçka me një studio me punu, me një zu, diçka që atëherë kam atë vrullë në disponimin, Rezoni gjithë në studio, s'ka nevoj mi thonë ku i e në studio, njëri dhe me punu i përqen që kësen që e bërë. Për që ata sot kejt industria për shumë shumica, 90% punu i me të, kejt kongë të vera që i këni njësi vjetë, mos të më krejt, po bilen një 80-90% janë që i ka prodhu Rezoni, shë që it's all good, we're killing it. Gitarët për i shok këto? Po. Njona është e jam, ja kur im konë në studime. Për klasike. Ja, normalisht që kjo studio edhe unë se luja s'një instrument, edhe pse këm qef shumë, po kjo studio edhe studio është, kom shumë instrumente që ne i përdorim. Ne i përdorë Rezoni për produktet e tina. Okej.
Vlashko, ullëm i tek pjesa e fundit që faktik ishtë dhe me tonë ndryshimin për shohin gjithë ditë edhe në fakt që je i rëndësishëm shumë saj përket striktit shëndetit tuj edhe mbi gjitha mbajtjes vis të ndë trupit. Për shkak që kone fundit ti komentu shumë. Mm-hmm. Ka po përdo kështë për mrekulli, ka po ka punu me trupin, ka po ka punu me fitness, kështu që e mirë është kja. Po, po më nëjë keqë atët me bo njërë, vesh me nejë ti fokusum, me nejë ti fokusum në shimë, ushqime me nejë që ka shumë rëndësi, mas të mas shumë ti, mas anë edhe gjumë, edhe pushimi në shumë të rëndësishme. E, palestra, aktiviteti fizik, është rëndësishme thjesht me gjithë diçka që të pëlqen ty, diçka që nuk të bëhet bajat të e bo. Së në është ta për dikën, fitnessi është pak boring, adeni bëhet bajat mas një kohë. Po është të rëndësishme me gjithë diçka që të pëlqen ty, edhe mene që mënyra më e mirë për me njës ditën është fillimisht më nxesë me bo një aktivitet fizik, që farë do koftaj. Dikujt mundet mi pëlqy tenisi, futbolli, noti, farë do lloj sporti që ju pëlqen, thjesht mja kushtu pak një kohë që qarkullimi gjakot me kohë më e mirë, me pas pak aktivitet trupi, edhe masanej thash ushqimi, gjumi, keq to janë që kanë atë rolin kryesor. Unë faktikisht thash, si kur muzikë, edhe në këtë aspekt, në pjesën e sportit, unë e punoj shumë. Unë pëlqen për shumë me bu mundje, më pëlqen me bu kickbox, më pëlqen bodybuilding, më pëlqen me vrapu, me bu hiking. Këtë që të sanë janë që më inspirojnë, që unë bojnë matë mirë, që shkarkoj energjinë e këtë, që negativitetin, stresin. Këtë nështë për shumë me konë që zbëj sport, e këm një ngarkes, e këm një problem, diçka, mujme pas një debat me dikën, që nështë ta heqë, s'ka të bëjmë alësëm, për thjeshtë, du me shkarku dikon qatë energji. Ona i shfrytëzoj qëto sene, për mu shkarku komplet, edhe kur jam aty, jem shumë relax, qëm të menu për kur gjë, qëm se zakonisht, gjithim të menu, e, kur kam e dollë që kësë pët, e, kur kam e shku në studio me nëzu qëto, kur kam e bëtë qëtë photo session, qëtë koncert, qatë pun, edhe plët pun tjera që janë jashtë të muzikës, kur se kur jam aty, e rrej ketë. Jam veç të umarë që aty i fokusum që shumë e bëtë që ato mas mirë, që shumë një mirë, edhe qaja faktikisht është shumë rëndësishme, kështu që është mirë njëri njëtën e vetë mi balancu senet. Nuk jam asone robot, së është asone që nëherë zbëjt qef, ose nëherë sri ma shumë qutë, ose nëherë nuk e honi diçka që nuk është e mirë. Pa. Mirë po është mirë me balancu, jo me tepru. Dijet, s'ka me bëjt. Jo me tepru me flija. Po, flijin që s'moj me rezistu heq, po i rri largo, lo, ju thëm shpem, më qëtë një fli, njerë në mujtë, it's okay, ma shumë, ma presh në regjimin. Po, po menej që, thash, është mirë me balancu. S'kam qa mi kalzu kërkujnë ata shma është internetin, sena tjesht, tjesht me pos vullnetin, edhe me vendos krytonin që you want to be different, you want to be good, you want to feel good, edhe masane, you just keep up the work. Për fund, mundal tek familja. Yes. Në fakt i kjo është dhe me tonë për jullën e për karantinës, e patë mundësin me shiju, dashnin, bashkë me ta, për shkak që koncerte të shumta, udhëtime të shumta, puna, angazhimi, ke qenë më afër të në. U kon shumë sani mirë, normal çdo e keq e koni të mirë. Edhe kjo i ka pas të mirën që kena pas kohë më shumë marr me sanat që na dojmë e që s'na imponohen. Po kryesisht tonë s'është që s'ja u kushtoj kohën edhe aty në. Pavarësisht ta jam i ngarkuar, as jam i ngarkuar, gjithmonë e gjej kohën për sanat që du. E gjej kohën edhe për ata, mja u kushtu urancinë e tyne, po edhe vetë knashna dhe mushna shumë energji për tyne të folë me ta, të nejtë me ta. Karantinë ose pa karantinë, për mu parafërsisht të konë njësaj, se krejt qefin, krejt takimet, krejt punën, një mundu mi organizu në qatë njërë që mi bo, kur kam koncerte, kur kam udhëtime, për shumë kum marrë shok me veti, kum taku shok tjera tje, ku do që kum shku me bu muzikë, e konë organizu që ashtë që e kum shfrytëzu edhe kohën me ta. Kurse në Prishtinë kam rutinën e thjesht, e kam kohën kur jam të shpia, kur rrim e familje, e kam kohën e stërvitjeve dhe studios e kam përsham kur e caktoj, në shta një periudhë jam pak ma pak i inspiru me bu muzikë, jam ma shumë në shpe. Nuk jam kështë shumë tip i jetës natës, pa marësisht që jam artist, knoshna kur jam koncert me njës, për nuk jam tip që dalë kështë shumë natën klubave ose shumë natën barave, jam ma shumë lay down, ma shumë e familje, kështë që nisoj për mu paka shumë kohën. Si me karantinë, si pa karantinë, ata gjithmonë e kanë venin e veçantë të une, gjithmonë mundona mja u kushtu maksimalisht kohën të me sako mundësi.
Sa zemën e në këthy, ata ka thy kërsh. Po zemëna, ka një arë i thejnë, a ka një arë i thejnë, po rëndësishme është njëri thash, për shdo sen që të vjenë në njëtë. Sko lidhe, nuk është fjolla veç për dashni, është fjolla për qëka dhe, për qëto sen që të vjenë. Jeta ka sfida, ka të mira, ka të këshia, po du të me konë shumë falenderus që në ashtë të në njëtë tona kena shumë mira se të këshia, po ndodhë mu përbol me së të lejlej situata, është mirë me te i kalu me menqëri, është mirë me te i kalu me qëtësimi, me nuk senet ma mirë para se me veprua dhe kalojnë keq. Qëtë sen që është në ashtë të për moment në do këtë seni ma i keq, që kur gjësë më dhe me ndodhë ma keq, po është që kalan edhe nështë ta mas dhe vjetë e thishme ne mas 5 vjetë e që farënë cikë e me posë për ty. Nështë ta mas 5 vjetë e ty edhe harënë këtë që ka ndodhë, po këpëtan. Kështu që qështu është cikli jetës në atë aspektën e gjithmonë ju më konë mirë. Edhe kër ju më konë cash prapë ju më konë mirë. Këmë bu muzikë, këmë bu kongë, këmë qitë, a për të në qyrë që ju më konë sukses shme so. Prapë shumë mirë. Okay. E fundit që është, a ka ditë trimi dhe a din trimi me kërku falje, nëse bën gabim? Po, mënej që gjëmë e mirë në që atë sen. Munon amës me bo gabime, po normal në jena njerës dhe shpesher gabojme, si menojmë sen e qas detajisht, normal edhe nga rkesat e kitë proceset tjera bojnë vetëm, po mënej që di me vlerësu shumë mirë kur gaboj, edhe kërkaj falje, di me kërku falje, pa tjetër që po. Sëpse, na me veprime, mujna me lëndu tjetër, mujna me lëndu shokon, mujna me lëndu familjaren, prinden, partneren, kështu që është e domosdoshme edhe me ditë me kërku falje edhe me ditë me kërku falje për një me, jo veç me thonë te kryesi obligim, kështu që menej që është pjesë rëndësishme e karakterit një njerit edhe unë e kam qatë sanë. Tremon, veç për të rejtë këtë mirat e Zotit, pas shnetën së parit e familja jote, pas taj gjithë njerës që të rethoj. Amen, amen, ishala e te kalujnë atë qëtë situatë edhe vazhdojna me konë mirë, vazhdojna me prodhu senet mira dhe që është më rëndësishmja, vazhdojna me shiu prezencën e njëni tjetërit, si shokë, si kolegë, si fansa, si njerë që të përkrojnë, si njerëzim, vazhdojna me konë sa ma shumë bashkume dhe me kalu sa ma shumë momentet mira që nesër mas nesër këna mi kujtu, se në fund fundit jenë veç do kujtime që këna mi lonë, edhe do të arritun atë që nështë ta kanë me konë si odhërofis për dikën, po na jena veç kalimtarë këtë botë edhe dikur s'kena me konë, kështu që e rëndësishme sa t'jena me kalu mirë edhe më knaqë. Mu më vjenë mirë që realizum bashkë në studio këtu ku jemi, edhe diçka pak ma ndryshet veçantë për shikuese të e Mikofë Rabi. Gjithashtu edhe për mu, u knaqëja shumë të bisedu me ty, është gjithmonë knaqësi me full me ty, intervista pa intervista, dhe të rëj shumë suksesën që edhe që i bënë, edhe shuzër rastin këtu në emision që jena mastikohet me të falenderu për keq që ke bo për mu për fillimit karierës, e di që me mundësit e tua e kona të gjithë, edhe jo veç për mu, edhe për shumë artista tjerë, kështu që unë veç përdu me të falenderu, edhe dhjetë që raporti e kena dhere në kiqe, gjithmonë, për që ato që kine vojnë. Vla, për më shneta, falim dhe. Amen. Jumper, make it jump. Ay, ay.